أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فلم دريمة تكوين الله عز وجل صلوات الله وسلام محمد عليه الصلاة والسلام. تندرون زنزة تفلاسم صدني كشيل تشكرت تسلنا كمي تطلوار ليرة لزيمة قرآنة këti libri famlar të madhështor, i cili libër është vullë e gjitha librave qiellore që i ka zbritur Allahu Azza wa Jalla tek njerëzimi, është libër që kush ka jetuar me të dhe kush ka punuar me të, Allahu e ka ngritë. Është libër që do të ndërmjetësojë ditën e gjykimit për besimtarin dhe besimtaren. Andaj, ndoshta kur të dëgjoni këto ajete dhe këto hadithe për vlerën e këtij libri që e keni në duart tuaja, do të shtohet më shumë inshallah dashuria ndaj Kur'anit famlart. Inshallah do të shtohet kjo dashuri dhe nuk do të kaloje asnjë ditë pa e hapur këtë libër edhe pa lexuar diçka nga libri i Allahut Azza wa Jall. Nëse e hapim Kur'anin edhe çelmi, e shohim që Allahu Azza wa Jall ka folur shumë për Kur'anin, për vlerën e këtij libri, qëllimin e zbritjes së këtij libri, dobit këtij libri edhe kështu më radhë. Ka thënë Allahu Azhulli në surën Yunus: Ja ejuha nasu qad ja'akum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi s-sudur wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin. O ju njerëz, ju ka ardhur juve këshilla Kur'anit nga Allahu Azza wa Jall, i cili është ilaç për zemrat tuaja dhe është mëshirë për besimtarët. Gjithashtu thotë Zoti Xhella Wala: Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wala yazidu dhalimina illa khasara. Dhe ne shpallim nga Kur'ani, pra ata që është mëshirë për besimtarët dhe ilaç për besimtarët, ndërsa mohuesve ki Kur'an vetëm se u ashton mjerimin edhe humbjen. Gjithashtu thotë Zoti Xhelalu Ala në surën Fatir 29:30: Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Li u wafia mujurahum wa yazidhum min fadlih inhu ghafurun shakur. Pa dyshim që ata që e lexojnë librin e Allahut Azza wa Jall, Kur'anin famlart, edhe falin namazin, edhe japin haptazi dhe fshehurazi, zakata dhe sadaka nga ajo që kemi furnizuar ne, ata shpresojnë pra në një shpërblim, në një fitore, në një punë e cila nuk ka shtetë dhe nuk ka humbje. Është e sigurt që do të jenë fitimtar. Dhe veprojnë kështu në mënyrë që Allahu t'u aplesoj shpërblimi dhe t'u ashtoj atyre dhuntit e ti të panumër të gjellewala. Më të vërtet, Allahu është ai cili falë shumë dhe është mi njëzë dhe falën dhe ruzë gjellewala. Të smetohet hadithi vërtet që ka shnu Bukhariu dhe i dhëmë Tirmidhiu dhe Ebu Davudi në sunenet e tyre, hadithin e njohër që e ka transmetu sahabiu ndëruar khalife i muslimanëve i tretë i merad, Uthman ibn Affan, i cili thotë se për nga mesem ka thënë: Khairukum men të allem el Kur'ana wa alleme. Ma i miri prej ju është ai cili e ka mësu Kur'anin për vete edhe i amëson të tjerve. Pra një herë ka mësu mirë për vete, pastaj nuk është bërë kopras dhe kopratëse që me amësu edhe të tjerve, vlezërve, motrave, familjarve edhe kështë më radhë. Thëtë Aisha radiallahu anha në hadithin e radhës të vërtet nga pejgamberi sa, i cili thotë: A i cili e lezon Kur'anin me shkathësi, pa gabime, pa vëshësi, a i do të arri gradën e melekeve të pasra dhe të ndëruara. Ndërsa i cili e lezon Kur'anin me vështërsi, me gabime, është fillestar, apo ka probleme në shqiptimin e fjalëve apo shkronjeve. Mirë, por nuk dorëzohet, prap vazhdon me lezu Kur'an. A i ka dysh probleme, është në Bukhariu, Muslimi, Abu Davudi dhe Tirmidhiu në sunenet e tyre. Thot Abdullah ibn Mesudi në hadithin e radhës që ka transmetuar ki sahabi se pejgamberi alayhis salam ka thënë: Ai i cili e lexon një shkronjë nga Kur'ani, atij i takon një emir, një shpërblim. Dhe një emir shpërblehet në Islam me 10 të tilla. Nuk them se Elif Lam Mim është një shkronjë, por Elifi është shkronjë veti, Lami është shkronjë veti, Mimi është shkronjë veti, dhe për të gjitha këto ka shpërblime. Pra më do vesh me shke thjallë, me lezu Elif Lam Mim, i kesh të dhe shpërblimet e Zoti Gjellewala. Ose para se me lezu këtë thjallë,
Pra e thua udhu billahi min e shëtan rajim, bismillahi rrahman rrahim. Pasa lezon surën el fatiha apo dhe diçka tjetër. Andaj një shkrojnë me dhe sevape. Ti të shpia se hare lezon dersin për manë gjami, dhe therë. Edhe e keme mësu për detyrë gjusë faqe. Edhe aja faqe për shembol i ka, apo gjusë faqe i ka 500 shkronja. Ka dhe sevape bojnë 5.000 një herë me lezu. Po me lezu dhe therë, se asa është probleme me librin e Allahut Azze o Gjell. Ka thënë njëri prej djetarët mëdhej Habbab ibn al-Mundhir rahimahullah, i cili thot, afrohu te Allahu sa të kesh mundësi, me çdo punë të mirë. Mirë po nuk ke mundësi me u afru te Allahu më shpejt me diçka që më shumë t'ja ja don Allahu Azze o Gjell, se sa Kurani famlart, pra se sa libri i Zotit Gjelle Uala. Thot Othman ibn Affan, le u tahurat kulubukum, le ma shabiat min kelamillah. Po të pasroshin zemra tuaja si qdua, si qkërkuat. Asnjëherë nuk do të ngopeshin se lexuari librin e Allahut Azza wa Jall. Pra e ki lexuni faqe, pra nga të shuria madhe, të thot ndaj këti libri, të shtin me lexu, të shtimulon me lexu dhe një faqe tjetër. Por nëse nuk e ke zemrën e pastër, me nxit që prit me lezu atë faqet Kur'anit dhe më mos me hap gjatë ditës edhe natës këtë libër Kur'anin famlart. Thot Abdullah ibn Mesudi, kush dëshiron prej juve me ditë se a adon Allahun Azza wa Jall, atëherë dhe ta ekspozoj vetën e tij para Kur'anit. Le ta shikoj ky se sa ky e don Kur'anin. Nëse e don Kur'anin, atëherë do thot është argument se e don edhe Allahun Azza wa Jall. Për shka? Për shkak se Kurani çka është? Është fjalë e Zotit Xhelle Uala. E lutemi Allahun, që Allahu na bëj Kur'anin të dashur në zemrat tona. Të na mësoj me jetu me Kur'an, të na bëj Kur'anin argument për neve e jo kundër neve. Na bëjnë Kur'anin ndërmjetësues nëse ku do dalim para Atij Xhelle Uala. Ajeti më së miri, elhamdulillahi rabbil alamin.